Natën e ndërrimit të viteve, jo çdo kush e ka mundësin ta festoj bashkë me familjen, ndjesitë e kalimit të festës në punë, dhe jo pra njerëzve të tyre me të dashur për zjarfiksit janë kthyer. Në rutinë të përvitshme, 50% e turnit do të jetë në shërbim natën e vitit të ri. Drejtori i tyre, Agron Dibra, tregon se është hartuar një plan masash, i detajuar në mënyrë që ajo natë të mbyllet pa incidente dhe raste fatale. Është një plan masash i detajuar, dhe çdo ditë në organik kena vetëm 2 nisje, natën e vitit do të jenë 3 nisje, do të jenë rreth 50% e një turnit shtesë, një automjet do të jenë në qendër të Shkodrës, aty ku bashkia do të hallen disa fishe gjore, të posta, 2000 të tjera do të jenë në rrapart në rast të emergjencës që mund ndodhin. Zakonisht nga kena 7 në turn, atë natë do të jenë 10 në turn. Dhe me 3 nisje do të jenë të kompletuar, aq sa ka edhe automjet e shërbimit zjarfiks. Dibra ka edhe një apel për të gjithë shoferët, që natën e ndërrimit të viteve të respektojnë tabelat dhe mos të parkojnë automjetet e tyre në vendet e gabuara, sepse në të kundërt bllokimi i zjarfikses nëpër akset e qytetit, si shkak i papërgjegjshmërisë së qytetarëve, mund të rezultojë fatal në ngjarje. Apeli im është parkimi i automjeteve atë natë. Mund zjarri mund ndodhë gjithkund, dhe në çdo moment, dhe në çdo sekund. I bëj thirrje të zbatojnë rregullat e qarkullimit, të zbatojnë tabelat, të lirë rrugët e kalimit për shërbimin zjarfiks, që mos na krijojnë probleme natën e ndërrimit të viteve. Ndërkohë, ndalimi i përdorimit të lëndëve pirotehnike ka angazhuar përveç policisë së shtetit, agjentët tatimor dhe shërbimin zjarfikës të Shkodrës, të cilët gjatë inspektimeve që kanë kryer nuk kanë konstatuar në asnjë treg të qytetit që të tregtohen fishek zjarre apo kapsolla me lëndë shpërthyese. Inspektorët e sektorit parkalimit kanë kryer kontrolle në tregun e Rusit, të Zdralës edhe të Rrugajon, edhe në disa dyqane që tregtojnë lodra për fëmijë, që vite të tjera kanë tregtu këto dhe nuk na ka rezultuar si kanë pas lëndë pirotehnike, fishek zjarre, kapsolla të tjera. Kjo është diçka pozitive, sepse shumë probleme na kanë ndodhur në mes festave të fund vitit të kaluam, sidomos në pjesën e fshatave, prej tyre fishek zjarreve. Përveç se janë të rrezikshme, janë edhe burim zjarresh në çdo moment. Zjarfiksi do të jenë të gatshëm në çdo moment, në pritje të telefonatave, në natën e ndërrimit të viteve, ku për çdo rast qytetarët mund të telefonojnë në numrin 129 pa pagesë.